Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Valixhe thu tire. Valixhet moto, por futet valixhe në të vazhdoj lojë. Futem valixhe unë, po hajde, hajde një dënim tjetër, plazikari, do futem valixhe unë se do tjetër. Okej, dënim tjetër, merr shenin, vjen këtu, në shef, edhe rri 5 minuta këtu para. E mora jerë qëni, ndrysho betin, hajde, mos i qi motrën mua betit, e, tani, se u jotëm shumë, karin pithi nga i qiva motrën, pithi s'po fitoj gjë unë. U s'ka fituar kokën leku, qia motrën, vetëm unë dënime. As lek s'ka fituar as gjë, vlla, troç mua beti, pastër pa gabime. Pra Glevi, Po, mos bëre i fol dënime, lojës po shumë, bëja si mos i fol kokën lojës kaq keq kanë fituar lekë burri vetë. Qia rob, vlla. Se gjan keq për vete, o shok. Po Gendi, o Armando. Ti? Mos thuj kështu se gjan keq për vete për Zotin. Po qa, po unë bëre si? Po unë bëre si me juve, vlla, po bëj asnjë lek me juve. Troç mua beti, asnjë lek s'po bëj me juve. Po bëj vetëm dënime me juve, po tallni karin ju me mua, ike vlla. ike. Po pse ra, nuk more pak më para 8000 pika. Qa fut kota ime rëp shtëpi. A tet këloja përpara u bë. Po jo mërdi jep dënim tjetër tani më kap lekun me kokë. Mere mos e ashtu, o, Fabio, me Terezi dënime do bo. Jo po se bëj shaka, unë bëj shaka pa e si kuptore e përsi. Mirë tani. Rut, Është i madh, është i madh, rëp. i thash Rut, i thash merr shenin vende Është i këtu. madh, shejtan. Nuk ngjoj ti. Futum valixhe, nuk ngjoj ti. Prit, prit, bjeri prap live-it, bjeri. Po dhe Glevis, mos u mërzit kot, o vlla. O vlla, s'po bëj asnjë lek, o vlla, qa mos u mërzit, Ore, qa një mos. sekond, o Glevis. Po s'po bëj asnjë lek, o vlla, merre vesh troç ore. O Glevis, një sekond. Jepi pak lek, o. Jepi pak, jepi pak Po shirit. bëj asnjë lek, ore, merre vesh O, ti, o Klevis. profesor, edhe ti ore, babale. Edhe Një ti, ore, sekond. babale. Glevis. Po, asnjë lek. S'ka si Dale kari sekond, ty, o Fabio, o Fabio, një sekond. Ja të do, të qeshësh, të bësh O gallatë, Glevis. Edhe Glevis. të edhin, edhe ti edhe këta dy. O Glevis, një sekond. Jepi, jepi një herë kështu ekranit. Jepi një herë kështu ekranit. Po o ja sot. ti jap, ja ti jap unë. Dale o Fabio. 25 kam unë. Sa kë ke o Glevis? Poshtë. Kej bëj? Geci. Ore Fabio, o Glevis, i dhe ekranit kështu vlla. Ore kam 2 ore calla, s'kam për kokën lek. Ore një sekond, jepi ekranit kështu o vlla, sa kë ke bër? Jepi një herë ekranit kështu Glevis. 5 dollar kam për vari kari. Jo, o vlla, 5 k apo 5 dollar, se s'po kuptohemi. Sa i bie 5 k, ku di unë sa i bie, sa i bie. Jo, nuk e 5 k o vlla, se 4 k ti kemi Ja, qenë shkër pa ta, balja. O Glevis, jepi Gjaf pak kë, kështu gjaf vlla. kë. Po e mbylli live-in hapi prapa, jo Fabio, mbylli një live-in. 5 k e 6 5 pik 6 3 9. Jo, s'ka mundësi, nuk Po nuk si 5 5600 600 ose nuk i nxjerr ashtu, e ç'a po nuk i lexon? nxjerr kështu, Ore nuk i jam nxjerr. të verë lexon këtu, ç'a na bëni edhe ju koto. Jo, jo, ja, Kemi bërë po, Glevis. Jo. Gjomu, o Glevis. Ke një diamant atje, është një diamant atje, ngjyrë goldi, edhe shife se sa lexon prapa. Ja t'ja nxjerr unë në bursë si dali. E ka mbyll live-in një herë kishte me nere, luajti me ne, mbyll një herë Ja, live-in. kjo, o Glevis. Po Kjo, ç'a bëra çfarë unë e ka bërë një herë live? Ç'a bëra çfarë? Po më kjo, kari. kjo, o Glevis. Po dakord, po. Boje një Ku këtu. peti, pe tren, pe ka zëmër, pe ka pele, pe gjëti karin, asgjë vlla. O Glevis, shife mua vlla, si kam unë 25.5, a shef? E sa janë aty? Po janë 125 dollar. Po. Ja ku i kam unë, na, një sekond. Po nxirre se nuk ka ndonjë gjë të keqe valla. Po s'ka më ndaj gjë më burru, ëh. Nxirre ti profesor, ta mbaj vesh. Prit, si nliret e? Po Renglisa, po Renglisa o vllai. Renglisa është fut tani o vllai, është fut vonë, është Renglisa e re. Havash. 7 ka, 7, 7 k ka. Jo, s'janë nxjerrë. Vari kari. 7 k. Po të Ta 5 dollar. Kam bërë vetëm unë dënime, shia rrok. Ore, Po një 7 lojë para i gjuajtën aty. Ha? Me gjë çik gjë, 7k i ke tani o Glevis. Po futem prapa prap. Po qa Balena- bëra çfarë re se mos. I ke edhe dy balena të tje, 11k. gjë As ka çik. pele asgjë, ç'a do Në më gjë kodi pak. babale. I ke edhe, o shoku, ke 9.4k aty ta dish një herë. I ke edhe 3 balena aty parë që mbyllë live-in, që janë 8k. Ore E kam qa bërë balenën se live-in, na gati. i balenën delfino, na shit maçe na bu. Dakor, do Ai na bën se balenën delfino. Na, o shoku, Balena na- na 2000 2000 pikësh valla. Po, tre balena na Doli përsëri ma TikTok automatikisht ai Tre që i balena gjuan. na 2000 pikë, 6000 pikë o Klevis. Po sa më vinë mua, Ai ka mbyll Allah. live-in, Kështu që ke harrova, e ka 15, mbyll live-in. 15 kë o Klevis, ke bë 75 dollarë o Klevis. Po, e ka mbyll live-in për zotin, se harrova, ka mbyll live. Panika E sa do marr unë ato 75 dollar? Sa do marr unë ato 75 dollar? 75 dollarë. do marrësh. 75 dollar. Janë Jo, 150, s'para. janë 150 o Klevis, ti me 75. Ore, ky ky vazhdon akoma ja ja heq njëri nuk e lidh as me bankën vetë o shok. Po ja kam thënë o ta ndihmoj unë, po s'don o shok, ç'të bëjmë këtë? S'do, është fiksuar ai se ai atë ka të keq, ai po u fiksua me një gjë nuk nuk bën mbrapa. O, s'na dhëm koka na të bërtitur. Nëse ë ku do vazhdojmë? Po vlla të kape, të kape lekun mor tre herë. Jo, jo, ik se s'bën dënim unë. Po tani o Klevis të patë dënimin e fundit apo? Qa dënimi u kam për 7000 dënimi po ik tani. S'u ngope ti e vlla, s'pas jetë ngopur ti o pa bërë. Sonte faktike lekun se ka bë fare, me thënë drejt. Ha? Me lek nuk e ka bë fare sonte. S'u ngope fare ti o vlla, qa ti pjesh ky Fabio Lala. Po jo, vlla, po ti biesh në dorë. E, Imagjinoje ti biesh në dorë Fabio Lalës 1. Do shtyp. Profesori 2, edhe babaljes 3, po të shkeli me kemë që ja e robë. Rob të shtëpisë mos kesh ne studio Klevis, rob të shtëpisë tjerë shkeli me kem se ne s'keli me kem, ne bëjmë shaka lozim këtu që kam, se s'kemi çfarë Po bëjmë. qa, Rob të po, po, shtëpisë vetëm dënime, pse soni jo, ika mos bëj dënim, që e robë. mos e Po pse bëj s'të qi thash motrën. unë një rol Pse soni njeri, o Mos e vlla? bëj o vlla, mos e bëj këtë dënim, mos e qi motrën, mos e bëj. O, Edhe pak o, para se- Klevis. Pse soni njeri, o vlla? A nuk Prit të pak, thashën prit. çfarë, bëj një Po pak, përshëndetje si një bujar sekondë, një Qamili, sekondë. e Pak para mbuajtën kësaj, ata profesorë gjithë ato bëjnë lek aty përshëndetje. njerëzit. A nuk thash bëj një përshëndetje si bujar Qamili unë apo ç'e deshe? Por the, vlla, po unë dije që bëra për ty dy dënime, mu qa kari Po në prandaj, prandaj Mos të shani, thash o, edhe çuna, bëj o. përshëndetje si bujar Qamili, jo shok. I bëni mute gjithsaj, no çuna. O Klevis, po s'ja fut kot, o vlla. Ore ti Deni, Dani, çaj keti se na hoqe trurin. Gjatë gjithë kohës rri këtu te unë, gjatë gjithë kohës komente negative. Ore ti çun do pushosh apo do të bëj blloko? Mirë ta bëri ky, mirë ta bëri ai, mirë kështu, mirë ashtu. I rër mendjes, ore çun. Po i ka futja bllok, çfarë rrin merresh me të tjerë. Po thirri rër mendjes, ore. Qose do të rrish këtu e shok. Ti rri non stop te unë, vlla. Mirë ta bëri ky, mirë ta bëri ai, Mos mirë sa ky, sa mirë ai. mos sa Po, di i si si bën. tjetër, o, vlla. Mos sa e zënë valla i kari. Uj, ko shikoj një tjetër, se moj që e trurin, o shok. Vlla, këto kujtojnë se na na duhet shkelim njërin, rëp të shtëpisë klevisin kurrë se e duam fort e bëjmë gallat me ta. Edhe unë sa sa unë sa kam mundësi unë e respektoj. Rëp të.